Një forum dy ditor i zhvilluar këtë javë në Washington me iniciativën e kongresmenit Robert Pittenger mblodhi në kryeqytetin amerikan antar parlamentesh, ambasador dhe zyrtar të tjerë të lartë nga vende evropiane. Tema e forumit ishin lufta kibernetike dhe mënyrat për të prerë rrugën financimit të rrjeteve terroriste. Nga Shqipëria ishte i ftuar në këtë aktivitet kryetari i kuvendit zoti Ilir Meta, cilin e kemi të ftuar në studio. Faleminderit zotit Meta për praninë tuaj. Faleminderit edhe juve për ftesën. Të fillojmë më njëherë për temën që u solli këtu në Washington. Çfarë roli i kërkohet Shqipërisë të luajë në luftën kundër terrorizmit? Shqipëria vlerësohet me notat më të larta pse takon në bashkëpunimin e saj në luftën kundër terrorizmit dhe gjithë kërcënimeve të reja me cilat ndeshet vendi ynë, rajoni ynë, por edhe NATO. Dhe në këtë drejtim vlerësohet si një nga partneret më të mira dhe më të besueshme. Ky është forumi i dytë që zhvillohet në Washington nga kongresmeni Pittenger, i cili është kryetari Task Forces kundër terrorizmit të Kongresin Amerikan, dhe ne shpresojmë që forumin tjetër ta zhvillojmë në Tiranë, ku Shqipëria ka shumë se ç'mund të thotë në këtë drejtim. Zoti Meta, gjatë këtyre ditve keni pasë rastin takoni me një numër kongresmenësh, ndërkaq në të kaluarën kur keni ardhë në Washington, por zakonisht edhe zyrtarë të tjerë të lartë nga Shqipëria i shfrytëzojnë këto vizita për takuar edhe përfaqësues të ekzekutivit edhe për të matë pulsin e administratës në zhvillimet që po ndodhin në Shqipëri. A keni planet takoni ndonjë zyrtar të lartë të administratës? Lidhur me këtë vizitë, duhet të bëjë qartë që kjo është e përqendruar në Kongresin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në cilësinë time si kryetari i kuvendit, dhe kemi patur takime në nivelet më të larta, përfshirë sot edhe me liderën e demokratëve në Kongres, zonjën Nancy Pelosi, madje kemi patur mundësinë edhe të përshëndetemi përpara se të votojë për kryetarin e ri të Kongresit me kryetarin e mbashëm zotin Boner, dhe do të zhvillojmë edhe takime të tjera, por natyrisht që kjo ka qenë një agjendë përqendruar te Kongresi, duke u takuar kryesisht me kryetarët e disa prej komisioneve më të rëndësishme të jashtëmit, atit të ligjeve dhe mjaft të kongresmen të shquar, të cilët merren me Shqipërinë dhe me Europën. Zoti Meta, ju vini në Washington, tema e terrorizmit patjetër është një përparësi e politikave të qeverisë së Shqipërisë, por ka një numër problemesh me të cilat ndeshet Shqipëria. Kohët e fundit keni paraqitë edhe propozimet në Komisionin e Venecias për reformën në drejtësi. Reformat që janë paraqitur në këto propozime sjellin gati një përmbysje të sistemit aktual. Ju si shihni këto propozime? Padyshim që është domosdoshme të bëhet një ndryshim rrënjësor në sistemin e drejtësisë. Kjo është edhe arsye kryesore pse ka një angazhim kaq të madh të majorancës, por uroj edhe të opozitës në këtë drejtim, sikurse ju e përmendët me të drejtë, tashmë Komisioni i Venecias do të shprehet për ndryshimet kushtetuese që propozohen për të hapur rrugë kësaj reforme, dhe unë jam i bindur që me këtë vullnet politik ne do të arrijmë të bëjmë një ndryshim rrënjësor që të ndihet në radhë partë të qytetarët e Shqipërisë. Por vullneti politik ka munguar deri tani sepse Shqipëria mori një notë, duhet themi negative, për sa i përket avancimit të negociatave për hyrje në Bashkimin Evropian, edhe themra e Akilit ka qenë vazhdimisht, jo vetëm klima politike, por në rradh par drejtësia, mos avancimi i këtij e kësaj reforme. Si e gjykoni punën e qeverisë deri tani? Ju jeni 2 vjet në këtë koalicion, si e gjykoni punën e qeverisë në këtë drejtim? Po të mos harrojmë që në këto 2 vjet Shqipëria mori statusin e vendit kandidat. Së dyti është e qartë që miratimi i ndryshimeve kushtetuese pse takon reformës në fushën e drejtësisë do të japë një shtytje të fuqishme hapjes negociatave të Shqipërisë. Shpresojmë që edhe progres raporti do të reflektojë hapat pozitiv që ka bërë vendi, se ne problemet i dim, këto probleme po i adresojmë. Dhe jemi të bindur që vendi do të shënojë progres edhe në këto fusha kritike, si korrupsioni, lufta kundër krimit organizuar e kështu me radhë. Po sinjalet nuk janë aq të mira kur duke qenë se partia juaj ju keni qenë në Komisionin e Reformës, duke qenë i brendshëm vet, pse nuk dolët me një variant të njëjtësuar? Fakti që keni dalë me variantin tuaj tregon që akoma ka divergjenca, ky proces mund të zgjasë shumë edhe të mbaj peng reformën në drejtësi, që është edhe parakusht për avancimin e negociatave.
Po, se pari duhet të kemi parasysh që varianti ka qenë një variant i ekspertëve, nuk ka qenë një variant i partive apo i majorancës, dhe jam i bindur që propozimet e deputetëve të Ligjit të Listës për Integrim janë mjaft konstruktive dhe ndihmojnë në realizimin e reformës. Në... Ashtu si kurse nuk parajykojmë edhe propozimet e gjithë faktorëve të tjerë. Si janë relatat brenda koalicionit qeverisës? Ju keni folë disa herë për ato që i quni impulse në qeveri. A shini në të ardhmen një riformulim të krerëve të kabineteve? Të... Impulset nuk kanë të bëjnë me emra dhe kjo është e keqe që në Shqipëri gjithçka personalizohet edhe në politikë, edhe në komunikimin në publik, po kanë bëjnë me domosdoshmërinë për të shtuar energjitë dhe për të arritur rezultate më të prekshme, pasi kuptohet që sfidat janë shumë të mëdha, nuk janë sfida thjesht të Shqipërisë, janë sfida të rajonit tonë, janë sfida të bashkimit evropian, që është i partner shumë i rëndësishëm për ne, dhe në këto drejtim absolutisht që rritja vështirësive kërkon edhe shtimin e energjive dhe të impulseve. Si e gjykoni qeverisjen Rama në lidhje me ekonominë? Ekonomia mbetet një problem ende shumë i madh për Shqipërinë dhe duket se popullata po ju jep një votë të zëshme negative me ikje masive, me largime, me problemin e ISIS që në shkallë të gjerë komentohet si një nevojë ekonomike që i detyron disa njerëz të shkojnë andej. Ju flisni për përparim, por konkretisht si e gjykoni ju çfarë note do i vinit qeverisjes Rama në drejtim të ekonomisë? Së pari, unë nuk jam mësues që të vë nota, së dyti jam edhe pjesë e kësaj qeverisje dhe këti koalicioni dhe i kosisht edhe i gatshëm për të njohur edhe përgjegjësitë e mia apo dhe të forcës politike që unë përfaqësoj, por nuk duhet të harojmë se kjo qeveri e mori në një situatë mjaft të vështirë, nuk duhet të mendojmë që kjo qeveri është përgjegjëse për krizën greke, është përgjegjëse për këtë situatë vështirë ekonomike apo financiare të eurozonës dhe të partnerëve tanë kryesor. Mos harrojmë se Italia, që është partneri ynë kryesor dhe drejt cilës shkojnë shumica eksporteve tona, nuk ka në një situatë të shkëlqyer ekonomike, pra ka shumë faktorë të jashtëm, ka shumë presion të jashtëm. Por absolutisht që shumë më tepër duhet bëhet në këtë drejtim. Ky ka qenë, është dhe do të jetë shqetësimi im kryesor, sepse dhe reformat e tjera duhet synojnë pikërisht në rritjen ekonomike të vendit në radhë parë dhe në një shpërndarje sa më të drejtë të saj në radhë të dytë, në mënyrë që të përmirësohet jeta e standardit të qytetarëve tanë. Kështu që pa vendosur asnjë notë, patjetër që mund të them që duhet bëjmë shumë më tepër për rritjen ekonomike të vendit dhe të kemi kurajë dhe të mësojmë nga ndonjë vend fqinj, siç është edhe rasti i Maqedonisë, ku vazhdimisht kam insistuar për të mësuar nga eksperiencat e tyre, të cilët pavarësisht nga problemet e mëdha politike që kanë patur apo që mund të kenë, kanë arritur të tërheqin investime të huaja mjaft serioze dhe të jenë mjaft atraktiv, edhe pse nuk i kanë mundësitë tona, dhe unë besoj se qeveria do ta ketë në vëmendje këtë gjë, në mënyrë që vërtet ne në këtë kohë të përgjithshme që karakterizohet nga vështirësi, nga mungesë fondesh, nga probleme mjaft të mëdha për të gjetur financime, të arrim që ta rrisim ekonominë tonë në potencialet e saj të zhvillimit, sepse nuk mund të pretendojmë të arrisim bi potencialet e saj të zhvillimit. Po, Zoti Mejta, kriza në Evropë erdhi në 2008-ën, me njëherë mbas krizës në Amerikë, me gjithatë në korrik ju keni pas 7.000 sa veta që kanë ikë, që kanë kërku azil në Gjermani, jo thjesht kanë ikë, 7.000 sa janë të regjistruar vetëm në Gjermani. Këto vende që ju quani në krizë, që janë partnerët tuaj për eksportet e Shqipërisë, këto vende po presin shqiptarët që kërkojnë një jetë më të mirë dhe ikin thjesht për nevojë ekonomike. Sot asnjëri nuk ik më për mungesë dritash, e për fjalë të lirë, e për dëshirën për shku në Evropë. Këto janë të gjitha në Shqipëri. Ju keni një problem ekonomik që është ngrit, edhe po ngrihet me shqetësim nga gjermanët që janë detyruar të thonë që do i kthejmë këto njerëz. Me që përmendët vetë atë nevojën që vendi të ketë një zhvillim sa më të barabartë, të sjellë një ndarje sa më të barabartë të përparimit që do të realizohet. Deshja t'ju bëj një pyetje disi personale. Klasa politike në Shqipëri që shpalos një
një mënyrë jetese dhe një luks të jashtëzakonshëm, a ndjeni ndonjëherë nën presionin e publikut, këtij publiku që ikën për ditë, që keni një minimale të jetesës të 5 dollarësh në ditë? A ka ndonjëherë diçka që ju prek, ju kap në gjithë këtë shpalosje luksi edhe ekstravagance, do thosha? Po, nuk e di se për çfarë luksi ju e keni fjalën. Për mënyrën tuaj të jetesës, për shtëpinë e pushimit, për makinën, për pushimet ku i bëni, për... Unë kam makinë të shtetit, zonjë, për nuk keni informuar mirë, kështu që nuk jam këtu për të marrë. Zoti Meta, unë besoj që shikuesit tanë e gjykojnë atë që shohin me sytë e tyre për ditë, Shqipëria është e vogël, edhe besoj që edhe kam detyrimin profesional të ngrej një shqetësim që e marrim për ditë. Pyetja e vetme që marrim ekskluzive për çdo politikan këtu është: klasa politike e Shqipërisë duhet largohet, ato po e majnë peng këtë vend, janë gjithë korruptuar, gjithë. Them, nga ana personale, a ndjeni ndonjëherë presionin? A ju vjen ndonjëherë siklet nga gjithë ajo që thuhet, a ndjeni dëshirën për thanë mjaft më, du të sqarohem, du të lahem me këtë? Po, përderisa ju nga ana personale merrni përsipër të flisni emër të gjithë popullit shqiptar, jo, nga ana profesionale e shikuesve që na shkruajnë për ditë. Po, bi dakord, nga ana profesionale, atëherë unë nuk mund të merrem me gjëra të tilla personale dhe të ul nivelin e bisedës në këtë nivel. Unë jam politikan i cili jeton në Shqipëri, i cili vlerësohet dhe gjykohet nga shqiptarët, mund vlerësohet edhe nga ata që mund të kenë dërguar juve mesazhe të tilla, por vlerësohet edhe nga ata që votojnë për këtë forcë politike. Megjithatë, emri juaj ka dalë. Nëse ka makinës, nuk kam asnjë makinë personale. Thjesht për të qenë ju e mirë informuar. Dakor. Emri juaj ka dalë disa herë, është lakuar lidhur me afera korruptive. Ju keni thënë vetë nuk përmendet emri im në veçantë. Megjithatë, kur mlidhen një e një bëjnë dy, një kryeministër që më parë është akuzuar për korrupsion, kush tjetër mund tjetë në qështjen Qeze dhe Dia në mardhënjet mes tyre? Kjo ishte një nër aferet e fundit që përmend. Si ishte kjo akuzë se pas këni shumë keq informacione? Që një kompani që kishte lidhje me ju përfitonte nga kontrata që mori Dia nga Qezi. Po, dhe nga provohet kjo? Kjo ka dalë në një dokument të Birnit që është marrë nga firma. Unë besoj që gjithë shqiptarët e kanë lexuar atë informacion. Kjo është e keqja juaj që unë kam marrë 260.000 vota dhe nuk flas dot në emër gjithë shqiptarëve. Madje jam i kujdesshëm të flas dhe në emër të atyre që kanë votuar për mua. Ndërsa ju flisni në emër gjithë shqiptarëve për një mashtrim publik. Jo, për një njoftim në media që një firmë që përfaqëson qeverinë shqiptare ka përmend një ish kryeministër. Jo, unë do t'ju jap juve, do t'ju jap dokumentin e firmës, e cila ka bërë publik, të lutem. Ta publikonim në faqen e internetit. Ju do t'a kishit, dhe sa bëni këtë pyetje, ju do t'a kishit të gjë, ku bën të qartë që ajo nuk ka pas shkrimi të manipuluar të Birnit, ka bërë të qartë që nuk përmendet emri i Zotit Meta në asnjë rast për këtë çështje, dhe ish kryeministri i cili ka përfituar nga kjo kompani, ka dalë emri, ka dalë dokumenti, mund t'a jap edhe unë, se kam zakon të përmend emra. Ju e paskini këtë kurajë të përmendni emra, kjo është drejta juaj, me sa duket edhe ju duhet ta filloni gazetari nga e para. Zoti Meta, një fakt që mbetet për Shqipërinë është themra e kilit korrupsioni, ngrihet problemi me drejtsinë, me mos gjykimin e akuzave që bëhen. Shqipëria e paska zgjidh problemin e korrupsionit, sepse mund t'ju marrë juve të vërë prokurorët përgjithshme dhe ju e zgjidhin emër popullit dhe në emër gjithë patjetër. Pyetjet këqija nuk ka, tash ju mund të sqaroni, unë mund të jem por nëse flasim në aspekte profesionale për lajme të cilat publikisht janë konfirmuar që janë pavërteta, nëse flisni në emër të kësaj kompanisë që ka mbrojtur gjithë qeverinë shqiptare, kur ajo ka bërë një sqarim publik dhe zyrtar dhe ju nuk e paskeni, atëherë më vjen shumë keq. Ajo thjesht thotë që nuk e kemi përmendur me emër zotin Meta. Asnjëherë nuk thotë që nuk kemi përmendur zotin Meta për ajo asnjëherë zotin Meta për ju të lutem për asnjë transfer apo praktikë korruptive lidhur me këtë çështje. Dakor. Ne nuk e veçojmë zotin Meta. Kjo është kështu. Okej. Kjo është kështu, të lutem, dhe ish kryeministri e ka emrin, ka pasur një aktivitet të tij privat, gjërat janë bërë publike, ju nuk i dini këto gjëra, atëherë
Më vjen keq për profesionalizmin tuaj. Pse del emri juaj? Pse lakohet në media? Pse tërhiqni një vëmendje të tillë negative? A ka ndonjë arsye personal, inat personal që kanë gazetarët me ju? Mua më vjen për qesh se ju jetoni në Amerikë, sa herë del emri Clintonve këtu për këto probleme? Jo kur zoti Meta, të lutem, kur zoti të lutem, kur zoti Meta të mos jetë në politik, patjetër që emri zotit Meta nuk do dali, por kjo është gjë që vendosi qytetari shqiptar, nuk vendoset nga askush tjetër. Qytetarët shqiptar po ikin për ditë. Me aktet e tyre po tregojnë që kanë humbë besimin në Transparency International, në anketa del gjithmonë mungesa e besimit tek qeveritarët. Ju nuk e ndjeni këtë si politikan veteran që jeni? Unë natyrisht ndjej ato përgjegjësi që kam në raport me qytetarët shqiptar, por mendoj që është gjë më lehtë të flasim në mënyrë populiste. Absolutisht, por duhet jemi mendoj më realist, sepse kemi edhe nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian që ikin në vendet më zhvilluara, si në rastin konkretisht të Gjermanisë, por kjo nuk do thotë se këto vende janë vende të cilat kanë probleme të tilla që meritojnë, do të thosha, një karakterizim të tillë edhe të përfaqësimit të tyre politik. Ndryshe ne do të gënjejmë njerëzit dhe do të krijojmë iluzione sikur gjërat do të ndryshojnë në mënyrë të shpejtë dhe në mënyrë të jashtëzakonshme, duke ndryshuar gjëra disa politikanë që janë përgjegjës. Po ju erdhët në pushtet 2 vjet përpara me premtimin që gjërat do ndryshojnë. Ju jeni kryetari i parlamentit, ndani fondet për përparësitë e qeverisjes në Shqipëri. Pra një përgjegjësi institucionale e keni. Çdo gjë ndahet në mënyrë transparente. Dhe një nga arsyet që jemi këtu është për të forcuar bashkëpunimin edhe me Institutin Demokratik Amerikan, lidhur me programet e transparencës parlamentit. Shpresojmë të dëgjojmë në të ardhmen prej jush, ju uroj suksese në qëndrimin në Washington.